Tham prej sonti, ti nuk guxon as dit, as nat, hiç, kurrë ma vetëm me talë. A more vesh? Jo, nuk mora vesh ma. Eri. Ka dal, ka dal, pa njemi. Ama çka më duhet mas shumë te, po më intereson me ditë pse Omeri po merret kaq shumë me një plak. Diçka nuk shkoi qëtu. Menofshi që kjo është zgjidhje, që unë po ta them që nuk është. T'ja jenë veti. Hapi e të parë. Jo, nuk është ashtu. Unë e di që muni me ma pas inatin. Ama ma mirë sot inatin me ma pas se unë nesër me vujt tonë jetën për juve. Paris! Veç me bo me mashtru, kur s'ki me pa, as zonin kur s'ki me marrë. Ja, nëse të mashtroj, s'ki nevojë me shku kërkon. Veç vjen te vorret edhe me i bjen te lulja. Edhe diçka. Nëse ajo takohet natën me palë, mu ka me pas ditë para syve. Sa janë badihava nuk ma qelë mu telefonin. Po, po veç ata, ata po të shtinë rrugë drejt. Ku i ke çu? A po fol që tash? Fol me dhe. Ku të bëdëm ja kallë malën?